Andaj s'ka dyshim se morali i Pejgamberit alejhi selam me shokët e tij ka qenë në nivelin më të lartë. Sepse sikur mos të sillej me ta me moral të lartë dhe ashtu siç e dojnë virtytet e njerëzve më të mëdhej nuk do të kishte mundësi që të arrinte atë sukses me ata, që të bëhet më i dashuri tek ata, më i dashur se vetë vetvetja e tyre, që të bëhet njeriu që më së shumti e kanë respektuar njerëzit ndonjëherë në rruzullin tokësor. Andaj thonë kundërshtarët e tij, thonë vetë kundërshtarët e Muhamedit alejhi selam thonë, vallahi kemi qenë tek mbretërit, kemi qenë tek njerëzit e mëdhej dhe i kemi parë të gjithë ata, mirëpo nuk e kemi parë se dokush sillet me prijësin e tyre ashtu siç silleshin shokët e Pejgamberit alejhi selam me Pejgamberin sallallahu alejhi o sellem dhe nuk kemi parë njeri i cili gëzonte respekt më të madh tek shokët e tij sesa Muhamedi sallallahu alejhi o sellem.